Kundër akuzat që janë drejtuar gjykatës që është nxjerrë në një çështje ose i ka dalë në erë fajtor? Unë që atëherë të garantoj. Sepse gjithë politikanët që dëgjoj unë ka ishte 10 vjet do të shkojnë gjykatë nxjerrë vërtetën dhe pastaj harrohet. Gjykata lë o e mbyll çështjen ose zgjat. Zoti Fevziu, unë dua prej teje fjalën që kur Lulzim Basha të dali fajtor për deklarim të rrem ndaj meje për tre çështjet, dua që të më sjellësh këtu në studio ball për ball. Po sigur dalje kundërta, të bëjmë burgun pasaj për pyetjet. Po të dalje kundërta, sigurisht vëre ti... Mirë, e kam nesër Bashën, do nxjerr deklaratën dhe si që është do ja vë për para, vetëm kalim tek pika tjetër të lutem. Ju keni humbur gjyqje...